Es-Selamu Alejkum rahmetullahi wa barakatuh. Kemi një pyetje, thot Es-Selamu Alejkum Hoxhë, një këshill rreth një çështje për nga një vëlla i cili ka qenë i lidhur apo i fejuar me një vajzë, dhe ju ka bua qartë që thot kjo vajza nuk don me fal namazin, nuk e fal namazin, nuk pranon faljen e namazit. Përkundrazi thot më ka ndodhur sot që kur i kam fol po fe, thot edhe më ka fy me fjalë të rënda e kështu me radhë. Thot edhe pse do thot kemi qen afër martesës. Bismillah, alhamdulillahi wahdahu wa ba'd. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Në qoftë se nuk pranon me fal namazin, asesi, po përkundrazi pas ka ndodhur kjo, është mirë me këshillu disa herë. Edhe drejta jote është me kërzu çështën e namazit. Dhe për shkak se çështja ka të bëjë me kënd, ka të bëjë me fëmijët e tonë tavmë. Dhe ata fëmijë për kujt kanë mësuar namazin nëse nuk e mësojnë prej nënës vet. E lejmë me qenë nëna vet prej atyre grave që da nështë e shanë fejën, e luftanë fejën, e kështu bërë, Allahu bila. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith, gruaja martohet për katër gjëra. Për bukurinë e saj, për zanafilën e saj, për pasurinë e saj dhe për fenë e saj. Thotë zgjedhë këtë fundit, fenë, moralin e saj. Qofse nuk ka fe, nuk ka namaz, atëre nuk dënë dhe më falë, nuk ka shpresa. Besimtari nuk e zgjedh çështën e dynjas, pasurinë apo bukurinë, përderisa nuk është nuk gjendet tek ajo kush nuk ka namaz, nuk është moral, nuk është feja prezente. Po çka? Allahu Azzel ka treguar në Kur'an, ka thonë të mirët janë për të mirët. Edhe të fliçurit janë për të fliçurit. Për këtë shkak robi duhet më qenë i vendos, duhet më qit përpara Allahu Azzel para çdo gjëje tjetër. Dashuria ndaj Allahut Azzel është poli i dashurisë. Dashuria ndaj Allahut është pori i dashurisë. Çdo dashuri është nën dashurinë e Allahut Azzel. Për këtë shkak robi më pas kujdese se çka po merr, përderisa pejgamberi më ka thonë zgjedh këtë fundit, sepse është pyetje familja jote në tavan, fëmijët e tu. Namazi i fëmijëve tu, dashuria e fëmijëve ndaj fesë, ndaj Allahut azh, ndaj pejgamberit tina, e kështu me radhë, e kjo lidhje me shpëtimin e ahiret. Allahu azh azh ta lësof që edhe të furnizoft me një grua të devotshme, të cilën ka namaz, ka moral, e cila kur të ardhosh të nështrohët, kur të shikosh këna që syri me to, edhe kur dërësh nga shpia, nuk e fut askën në shtëpin të ndë, palin të ndë. O sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.